Java e Europës 2025 shënohen edhe nisjen zyrtare të javëve kulturore ndërkombëtare në Shqipëri, një festë artistike që përfshin gjithë vendin me aktivitete të larmishme kulturore. Shkodra, si një prej pikave kryesore të këtij edicioni, ofron një program të pasur që ndërthur muzikën, teatrin dhe identitetin evropian. Aktivitetet do të nisin më 24 maj në Kinema Republika me koncertin rreth i tingujve nga kompozitori Mardit Dheshi, një bashkëdyzim modern mes trashëgimisë europiane dhe shqiptare. Më 25 maj, qyteti do të jetë skenë e 2 shfaqjeve artistike. Në Hallin e Radio Shkodrës, pjesa teatrore Kënga ime sjell një rrëfim të thellë mbi identitetin dhe rezistencën përmes muzikës dhe narrativës bashkëkohore. Ndërkohë në Muzeun Historik të Shkodrës, shfaqja Gjuha Mëm me aktoret Ema Andrea, Aida Taliente dhe Elvira Bonkuore eksploron gjuhën si mjet i komunikimit ndërkulturor dhe përkatësisë. Programi kulmon më 27 maj në Teatrin Migjeni, ku Rona Nishtiu dhe Gent Rushi sjellin një koncert me performancë muzikore eksperimentale që bashkonin timen me universalen. Mbështetur nga delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri, javët kulturore janë më shumë se thjesht një seri aktivitetesh, pasi ata kthehen në një platformë për dialog dhe bashkëjetesë të kulturave.